Restaurimi i varrit monumental të artistit Koli Dromeno është kthyer në objekt debati mes Ministrisë së Kulturës dhe Forumit për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Këtë të shtunë në kryeqendrën e Veriut mbërriten specialistë të ministrisë, të drejtuar nga zëvendës ministri Zef Çuni, ku pa nga afër zbatimin e fazës së parë të projektit. Arkitekti Çuni, njëherë zëvendës ministri i Kulturës, mohoi faktin se varri ka humbur identitetin dhe theksoi se brenda nëntorit do të zbatohet edhe faza e dytë e projektit. Në fazën e parë është bërë vetëm forcimi, konsolidimi edhe fiksimi me një lloj rrezine për e cila i ka dhënë edhe ngjyrën faktikisht që papërshtatshme që ju duket ju. Dhe tashti me një grup të specialistash të Institutit Monumentit Kulturës, janë specialistat më të mirë në vendit tonë, dhe një grup specialistash të Drejtorisë Rajonale të Kulturës, po dhe një nga skulptorët më të mirë të qytetit tonë që ka punuar në monumentet e kulturës dikur zoti Fred Kola, bëm sot një konsult këtu për të vazhduar fazën e dytë që ka të bëjë me formatimin, tonifikimin sipas ngjyrës së kohës të monumentit. Përveç varrit të Idromenës dhe Marubit, do të nis puna edhe për varret e tjera, pasi zona është e shpallur monument kulture. Punimet nuk kanë përfunduar, as po t'ju tregoj situacionin e punimeve, nuk është likuiduar as një pjesë e këtyre punimeve. Domethënë puna është në proces edhe do të vazhdojnë. Ky monument nuk ka qenë i ndërtuar kurrë me materiale të mira. Ka qenë i dardhur në beton, nuk është mermer as ngurë, dhe koha ka bërë veten e ka dëmtuar shumë rand, por këtu ka edhe personalitete tjera që ne do t'i trajtojmë me kohë, por si fazë e parë ishin këta dy varreza. Tre ditë më parë Forumi për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore në një postim në rrjetet sociale deklaroi se varri i Kolosit, Koli Dromeno, është dëmtuar gjatë restaurimit, duke e konsideruar zbatimin e projektit pa përgjegjshmëri të Institutit të Monumentit të Kulturës dhe munges totale e kritereve të restaurimit.